Më duhet që të njoftoj që gjithashtu pjesë e panelit ditën e sotme ishte edhe avokati Adriatik Lapaj, pavarësisht se ishte njoftuar më herët dhe kishte konfirmuar pjesëmarrjen, ditë edhe se cilët ishin panelistët. Ka njoftuar vetëm 30 minuta më parë që nuk do të merrte pjesë në këtë panel, edhe shkak ishte avokati Altin Goxha për shkak të sulmeve që sipas tij ju keni bërë në adresë të zotit Lapaj. Në fakt unë nuk e mendoj që Adriatiku nuk ishte këtu për shkak të sulmeve, po asnjë person që punon për Sorosin nuk vjen asnjëherë në një studio televizive përballë meje prej sa vitesh nuk numërohen. Okej. Okay. Mirë, do të vazhdojmë të diskutojmë për protestat dhe unë tani se tiku rasiste? Ë? Ë tiku doli rasiste? Jo, tiku punon me Soros prej 10 vjetësh.